Ashtu se kështu marrë vendin e parë. Po, profesor. Shiqa, sigurisht që Kosova ka shumë për me bo. Kosova është që 25 vjetë është e lije, që 26 vjetë, që 28 vjetë fa faqe është e lije. Pak profa? Pak janë, po përshetin shumë pak. Që 25 Po që 120 vjetë e ka Shqipnia dhe këshore dallimin. A Shqipëria 100 vjetë para neve? A Shqipëria 100 vjetë para neve? Mundësit e kemi pas shumë atë Estonia sa vjetë ka qenë para neve? Nuk është, s'ka analogi. Qërë s'ka analogi? Ka tjetër histori politike Estonia. Na qitet e Finlanda i lërë. Ata ka qenë qizme në Stalinit, jo më solë. Edhe kanë ditë me bo me ripërtëri shtetin. Por unë nuk besoj që kufini do tjetë në Malzi, në Qakor, as nuk do tjetë në Morin. Nuk besoj që vend të Ballkanit do të pranohen një nga një. Absolutisht. E thash edhe më herët. Pra ti nuk mendon që Shqipëria do të jetë në 2030? Nuk besoj fare. Vend të Ballkanit do të pranohen në blok. Sepse nëse njona prej tyre futet ato, s'ka me pranu tjerat, si arsye parë, po si arsye më kryesore që thash edhe më herët, Evropa nuk ka me pranua asnjë vend tjetër pa një reformim të brendshëm. Nuk ka mundësi Evropa nuk ka mundësi nuk muj konsumon vendet tjera, nuk muj funksionon. Jo 27, bohen 33 me 5 vendet Ballkanit, ajo është totale bllokume. Nuk funksionon. S'ka mundësi. E thash edhe më herët, për ata në mënyrë për mjallmojt këtë apo me relativizu këtë skepticizmin evropian.